Rrezët e diellit shkëlqyen në horizont. Ato janë elementet bazë për jetën në tokë. Rrezët e tij ngrohin dhe ushqejnë me vitaminën D çdo fëmijë. Ato ngrohin tokën, e cila është vatra e njerëzit në këtë botë të shkurtër. Dielli është kandili i jetës sonë njerëzore. Ato e krijoi Allahu për robërit e tij. Çdo kush prej nesh i dëshiron rrezët e tij. Por çudi, ndonjëherë njeriu kujton se këto rrezët janë vetëm për të. Ato më ndryqojnë vetëm mua, më ngrohin, më buzëqeshin, e haron se çdo kush prej nesh ka të njëjtin privilegj. Bashk me rrezët çdo ditë unë ushqehem me oksigjen. Dhurat prej krijuesit, sunduesit, bujarit. Çdo ditë njësoj, nuk ka kaos në furnizim me oksigjen. E sa shumë janë mirësit prej Allahut çdo ditë. Si janë vetëm për mua, por për të gjithë njësoj. Jo vetëm kaq, por rrezët e oksigjeni që më ngro e më jep frymarrje për trupin tim. Krijuesi na ka dhuruar edhe rrezët dhe oksigjenin e shpirtit. Jam me trup e me shpirt, si unë dhe ti njësoj na ka krijuar. S'kemi dallim mes nesh. Për shpirtin, me fjalën e ti i madhëruari na furnizoi. Kuptimin e drejt me të dërguarin na begatoi. Praktikën e sakt të parët na e qartësuan. Rahmet për botrat na dërgoi. Nur prej lartë në ndryqoj. Ska dalim mes racave e ngjyrave, as mashkullit e femrës, as nga fisi e shteti, por vetëm me bindje para ti. Ngrohu me rrezët e besimit, por kujdes, mos mendo se ato janë vetëm për ty. Mos u bëj fanatik se kjo dritë është për të gjithë. Shikoj me mëshirë krijesat e krijuesit. Fanatizmi në kuptimin tënd të qon largnurit e rrezëve që rrugën të ndryqojnë për te Allahu. Ato të kthehen në errësirë, të kthehen në natë të errët, një natë e zymt që ka zgjat shumë agimi, një natë që ka haruar se rrezët e diellit duhet të ndryqojnë. Ato nuk kanë dalë se nata jote është errësuar. Dielli jashtë ka dalë, rrezët përsëri ka lëshuar. Dil prej errësirës së fanatizmit tënd. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të nderuar vëllezër, të nderuara motra, mirëseerdhni në emisionin tonë Rruga drejt Allahut. Edhe sot takohemi me lejen e Zotit për të vazhduar bisedën tonë, të cilën e kemi nisur para dy javësh. Mbasi folëm për temat e edukimit, rëndësinë dhe bazat të shëndosha me të cilët ndërtohet edukata islame, jemi futur kemi dy javë që po flasim për konceptet e gabuara në edukim islam. Folëm për rrezikun të flasësh pa dije. Gjithashtu, një rrezik mos respektimi i radhës në edukim dhe në arsimim. Po sot çfarë kemi vendosur? Sot kemi fanatizmin në mendime dhe polarizimin i tyre. Ne vazhdojmë në emrin tuaj dhe në emrin tim uroj mirëseardhjen hoxhës ton Enis Rama. Hoxh mirëseardh. Mirësej Zoti shpëlbim. Allahu nderoft. Mbas dy javësh kemi folur për konceptet gabuara hoxh. Fatkeqësisht, ndërtohet edukata islame në koncept gabuar. Folëm për rrezikun të flasësh pa dije, dhe është një rrezik shumë i madh. Dham alarmin për të pasur shumë kujdes. Folëm për mos respektimin e radhitjes në edukim dhe arsim. Dhe këshilla jote ka qenë, kthehuni ke dietarët. Kthehemi ke dietarët, por gjejmë hoxh që ata kanë mendime ndryshe. Dhe pa dashje nis një lloj fanatizmi. Dhe kjo është titulli i emisionit për sot, fanatizmi i mendimeve. Po. Bismillahirrahmanirrahim, Allah në falenderojmë, dhe vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Lusim Allah në madhnuar që lavdata dhe bekimet jenë bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët, dhe të gjithë ata që i ndjenë këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Zakonisht dëgjojmë se një njeri ka probleme për të përfitun nga dietarët, posa të fillon të përfiton me shpejtësi fut një mjegull dhe nuk din katë janë banë. Dhe kjo mjegull e quajtur mos pajtimi i dietare ka fut në konfuzion shumë njerëz. Duke menduar se është një problem i patejkalueshëm dhe ose do të jetosh në mjegull dhe nuk din katë janë banë, ose dikush ka preferuar atë që kemi folur për të. Të merr qëllim me vetvetiu. Unë jam ai që di dhe unë e di çfarë duhet të bëj. Dhe mendoj se asë njëra nuk qëndran, duhet njëkur mesatarën. Fillimisht, jo të gjitha qështjet
edhe jo të gjitha punët që neve na duan ka mospëtimet tek dietarët. Andaj ka një stërmadhim të mospëtimeve të dietarëve, sikurse ka një keq interpretim të këtij mospëtimi. Nëse feja Allahut Azza wa Jall nuk prodhon mospëtim larg asaj, Kurani nuk shkakton xhilaf. Kurani nuk ka ardhur për të shkaktuar për çfarë dhe ndarë. Dhe nëse në qoftë se barësit e Kuranit janë në gjithdo aspekt të mospajtimit, atërë si duket burimi përdan kësi mospajtimi. Dhe suneti pejgamberit s.a.s. Kjo është një shpifi dhe aku që njësë musliman duhet të distancojmi dhe të largohemi nga një pretendimi t'il. Për këtë arsujë, Allahu Xhallahu Ala ensambël në Kuran ka kërkuar që t'jemi unik, t'jemi të bashkuar, mos të përqahemi. Që i bie se mësimet e Kuranit dhe mësimet e sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam janë të mjaftueshme për të garantuar unitet mes muslimanëve. Janë të mjaftueshme. E çfarë ndodh atëherë? Ndodh që ne për shembull nuk kemi fillimisht qasje apo interesim për të gjitha mendimet e dietarëve. Kemi për shembull dietarët kur flasim dietarët e sunetit dietarët e mirëfillt, ato që kanë ndjekë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka edhe të tjerë që quhen dietarë, por ata kanë shkaktuar vetë me qëndrimet e tyre kontroverze dhe qëndrimet e tyre domthonë të pa bazuara kanë shkaktuar shpesh lloj përçarje dhe mospajtime muslimanëve. Flas për dietarët e Ahlus Sunnetit. Për shembull, ti marrim dietarët e katër mëdhëheve. Imam Abu Hanifën, Shafiun, Malikun, Ahmedin, Allahu mëshiroft. Këta katër njerës, jetë atyre, veprimtari atyre, a është bazë për të përqa apo për të bashku? Ne duhet shikuar. Për shambull, këta njerës në shumë gjëra jenë të mospajtimit. Që ka të bëj me qka jenë të mospajtimit. E, këtu duhet më qërësot që mospajtime në fe, në bazat e fes, apo... Kjo është rëndësishme. Andaj, për shembull, në çështë e besimit nuk janë të mospajtimit. Në çështë e besimit nuk janë të mospajtimit. Eventualisht, në qoftë se ndodh dikon ndonjë mospajtim, është lehtë të tejkalohet, nga se origjina është e sigurt. Ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në, për shembull, në shumë gjëra që i duhen një muslimani për ta përmirësuar veten e tij, nuk janë mospajtimit. Për shembull, ato që kanë bënë me veprat e zemrës, në përmirësimin e zemrës. A ka mospajtim tek ata dietar? Parancinë e tyre? Nuk ka mospajtim absolutisht. Janë të qartë çështja. Pse këto smiren pe tyne? Çfarë ka thënë për shembull? A janë mospajtimi këta katër dietar për domosdoshmërinë e adhurimit kualitativ ndaj Allahut mëdhum? Të gjithë isha. Asnjë nga ata për shembull nuk ka qenë nuk ka qenë i theksuar në dije, ndërsa ka qenë një shpërfillës i aspekt të adhurimit. Nuk e gjenë kështu. Ata të gjithi ke gjithë, do të namaz si duhet, në përmend të Allahu Xhallahu Ala si duhet, në lezim të Kur'an si duhet, në largim nga harami si duhet, këtu ka qenë unik. Andaj, pse nuk fillim të unifikohemi të këpikat unifikuese që i kam pas? E pastaj, kur të vim të këmës pajtimi, mendoj se pajtimi i shkaktuar deri tek pika mos pajtimit na ndihmon që në mos pajtim të vazhdojmë të pajtuar. Mesoj që është e qartë. Do thot, pajtimi që e kemi marrë nga këta dietar, derisa kemi ardhur nga pikë deri te pika mos pajtimit, nga sa është një udhëtim, besimi, adhurimi, pastrimi i shpirtit, korreksia, shumë gjëra. Apo për udhë i kemi marrë dhe gjithmonë kemi gjetë të bashkuar kët pikë. Dhe në gjatë udhëtimit tonë përbashkët për zbërthyer jetën e tyre, vazhdimisht jemi pajtuar, jemi pajtuar, jemi pajtuar. Befas kemi ardhur tek një pikë ku ata fillojnë të ndohen. Atë është gabim i radhitjes sot, kthemi këtë radhitje që s'marrim radhitjen siç duhet atëra. Po kjo është problemi. Kjo është problemi se nuk ka mos pajtim nga fundi. Jemi nga fundi. Jemi nis nga mos pajtimi. Nga mos pajtimi. Dhe atë mos pajtim që tek ata është menaxhuar për mrekulli, dhe ata s'respektojmë. Jo që nuk e respektojmë, edhe kjo rregull, po mirë, po para mëna për shembull. Mospajtimin e dietarëve, i cili ka qenë i menaxhuar me dituri, ka qenë i menaxhuar me devotshmëri, ka qenë i menaxhuar me kuptim të drejtë të fesë, apo? Prandaj, kur këtë mospajtim e merr dikur i cili ka mungesë në besim, në devotshmëri, ka mungesë gjithë ato. Në më është ka thënë kaos, nuk është për ty kjo. Kjo nuk është kjo për ty.
Kjo, po, ka mos pajtim, por, por ty të bëndam, në qofë se ti nuk e ke marë një trajnim para prak, se si të trajtosh të mos pajtime. Mungesa e dëvëshmërisët, Allah, mungesa e frikës në Allah Gjallavala, ka bërë që njerë të keqë përdorin mos pajtime të editore për interesa personale, për të arsyetuar epsh në vetë, e përdor kanë djetarë mos pajtime. Apo, unë më ndoj me këtë, unë më ndoj matë, e kështë më rratë. Ma një më kujtojt njëre në një, pa thamë, kushtimisht debat me njërin, për qështë një muzikës, a është halal, a është haram, e kështë më rratë. Thash, me dhebet e ulemave të njohura, që në përhapër në umet, e ndalojnë. Ma di, me dhebi imam e Buharifës është më rigorozi dhe më i ashpër tek muzika. Në ti gjenë sëtë shumice ato që i referohen ti me dhebi e ndëgjë muzikën. Ta në qësë është, qësë është që është e mos pajtimi, ti duhet me ditë ku të reshtohen këtë mos pajtim. Apo, jo të shkërë gjikur tjetër. Andaj tha, e ka leju Ibn Hazmi. Nga djetarë të njërë të Andaluzisë asaj kohë. Thash mirë, më trego edhe një çështje që e ke marr për Ibn Hazmit për rreth kësaj. Edhe një. Do ne ke marr muzikën, po edhe ke marr edhe këtë, do të ke një problem me këtë dietar të pëlqen ty elaborimi i tij, të pëlqen ty dieta e tij dhe ti ke marr disa mendime për ti, disa gjënime. Asnjë. Asnjë absolutisht e ka marr. Kjo çfarë shenje më kuptu? Tash ky mos pajtim, ai thotë ty na mos pajtimit, unë mendoj që është halal, ti mendon që është haram. Po ky mos pajtim me ardhje të kundërta deri te ky pikë shkakton përqarje. Nërsa djetarë që kanon mos pajtim, ata kanë ardhë nga një kanal, ata kanon nga një kuptim, në pikat saktuara që nuk bëjnë dëm, e kanë pasuru jurisprudentin islam me mendimet e tyre, dhe kanë vërduar të bashkuar më tutje. Por kur ne vi me një bagaj të zbeht, madje të zbrazët, të dijes sa duhet, të dëvëshmërisë si duhet, të frikën dhe Allahot Azogjel, të sinceritetit sa duhet, atëre çdo mos pajtim edhe më vonë dëmton. Prandaj edhe sot për shembull, kur dikush ka mungesë ekstreme të imunitetit, s'ka imunitet fare. Mund ta dëmton dhe ta smur rënd, do të thonë një virus i thjesht, se në esenc nuk është dash kaq shumë e smur. Ama smurin e tij nuk e ka shkaktuar fuqia e virusit, por mungesa e imunitetit. Edhe shumë probleme mes muslimanëve, nuk i ka shkaktuar fuqia mos pajtimit. Jo, aja është e letë, por mungesa e imunitetit tonë ka bërë që ne timi të ndonë këtë drejtim. A ne duhet të imunizohemi paraprakisht me dije, të imunizohemi paraprakisht ma që na përket të mire, me sikur që kemi folë diri më tani, të imunizohemi me devotshmërit mjaftushme, me frikë ndë Allah Gjallahu Ala, me përgjithsi të dur, e pastaj do të shohim se mos pajtimet do të jenë të këndshme. Do të na bashkojnë, do të na vëllazërojnë, nuk do të jenë problem fare për të bashkëpunuar me vete. Por mungesa e imunitetit bën që këto të shkaktojnë smundje, e që realisht nuk janë virusa. Por mungesa e imunitetit bën që edhe që realisht bën dobi, dikujt i bën dëm. Më pëlqeu fjala që kur thua mos pajtimet i bëjmë të këndshme. Do të thënë me krahasim me realitetin, do të thënë dolën një jashtë shumë larg për neve. Vjen të thuaj që me dhëbet dietarët vetëm në çështje të thënë shumë të vogla, po themi kanë pas mos pajtime, apo për shembull moralit, edukatës, pastrimit të shpirtit nuk kanë pasur. Absolutisht. Dhe ne na mungon kjo. Po. Shpresoj ta kuptojmë këtë që këtu s'ka pas, hajtë kthehemi moralit tyre, të nderuar miq, më thënë për përfituar. Vim ke mos pajtimi si ta bëjmë të këndshëm. Kemi mos pajtim shumë ekstrem, duke marrë fjalë këtu dietarëve dhe kemi arrit në fanatizëm, hoç. A mundemi pse kemi arritur kështu? Fillimisht, pse për ta, për djetarët e ershë, mos pajtimi ka qenë, për mënej, jo problematik për ta, absolutisht. Për që farë arsye? Nga se nuk ka qenë qëllimi triumf i mendimi ti, por ka qenë qëllimi, madhërimi dhe respekti i Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj në qovë se për shambull, une e shasë se ti, ke artë tek një qëndrim që nuk pajtosh me mua. Mirë po, ky qëndrim që ka ardhur detaj nuk e ka zbehur madhrinë e Kur'anit, nuk e ka zbehur fuqinë e tij, po mënoj përball neve si musliman, nuk e ka ulur pozitën e tij, nuk ka më përparsione për shembull me ndjestime qëndrimeve të tjera, duke e zbehur fuqinë e argumentit nga Kur'ani dhe nga Suneti.
nëse shon se Kurani nuk ka pësuar kur fort dyshimi. Kurani ka pozitën e vet, po respektohet, suneti po respektohet, por jashtë zbërthimi dhe interpretimi mund të jetë gabim, për mua kjo pasaj është dorës dytë. Nuk më rëndësi të triumfon mendimi jam. Më rëndësisht të triumfon shetnia e Kurani dhe sunetit, kjo më rëndësi. Sot njerët e kanë harru triumfën e Kurani duke munduar që triumfon mendimi i ti ose ati. E kur ne shtyhemi për mendimet e njëtetit, apo, dhe nuk më bën për shtypje mu shumë, apo, se si ke arrit dhe të kjo mendim, më te për më bën për shtypje se am pajtosh me mua, nuk pajtosh, atër këtu ka pastaj fanatizm. Nga se, ti mund t'jesh, si mbas kuptimit të drejt fetar, mund t'jesh më i bashkuar, më i pajtuar, më afër ati, që mendon ndryshe nga ti, se nga dikush tjetër që mendon njësi ti. Njëti mendim e ka si ti, po largi i peti. Nëse ky nuk mendon si ti, e ka mendim ndryshe, po ti i ofert e ti, jemi i ofert me këtë. Si ndodh kjo? Ndodh për shkak të rrugës, ka se për neve në mërësi rruga, si kja rrit. Dikur për shambull, ne kemi një qëndrim caktuar fetar. Dhe e kemi ndërtuar për shambull në bazë të filen argumenti, ka të thonë filen dietore dhe kaq. Tjetër nuk në kërkot dert kronin shumaj. Ai nuk ia vlerë Kur'anit me rëndësi, sa më rëndësi. Po logjikisht për të kjo është ashtu është logjikisht. Tjetri e ka të shenë Kur'anin dhe e madhron Kur'anin, apo dhe e ngrit Kur'anin dhe e përdor si argument Kur'anin. Por ja, në zbërthim të caktuar të ajeteve ka një gjendje tjetër. Cilën e kimat ofert? Ai që të shpajtu mendim me ty, por e ka rënë Kur'anin dhe e ka zbë madhrimin e tij, apo ai që e ka ruajtur madhrimin e Kur'anit e shpajtu me ty? E që ka rritur mërëdhëm në Kurani. Kjo është esenca. A funksion kështu realisht sot? Po. A funksionon e jo? Po. Sot, është të funksion, për nuk funksionon. Nuk funksionon. Në regull. Nuk funksionon mës pajtime, po. Ama nuk funksionon realisht afrimi dhe largimi. Me kanë të afrosh, me kanë të largosh. Andaj, më më rëndësirë sot njerët për shama, fatë këtësisht, ishe disa njerët të bashkuar rreth një mendimi të caktuar. A pse ti e din se këta janë kanë mos pajtime rrensore në punë? Si janë bashku këta? E shes i ka bashku një interes të caktuar, një mendim. Ndërsa ai vllajët që shumë më jashtë me ty në rrugën e argumentimit, në mënyrën e argumentimit, po është mos pajtime në këtë çështje, këtë shes e ka larg. E sot shumë për shumë njerëz thirrën sunet. Sunet i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam duhet sunet luftuar bidatin apo? Dhe tash ti për shkak të bën një gabim sa ton sunet. Ti je armiku i tij më i madh. Do të dikush tjetër nat pik, çajt ka armicu ty, nat pik çajt ka armicu ty, dikush tjetër ka shkel me 10 rregulla. Absolutisht as nuk e çon kokën për Kur'anin apo sunet, por ja këto si pajtimet me të. Me të rën flet i qesh e kështu me radhë. Ai arsyetohet për atë. E unë nuk arsyetoj për një që kam kundërshtu, edhe pse kam ardhur deri taj kundërshtim me të përmes rrugës së njëjtë kam ardhur. Andaj kjo më kuptoj se me të madhe është duke u konsumu epshi në raporte mes njerëzve të tjerë. Me të madhe është duke u përdor egoja apo në komunikim me tjetrin. E kjo shkakton probleme pastaj. Kjo është një problem të madh. Problemi është sepse çdo kush prej këtyre ngrihet me forcë me argumentin që un po ngre Kur'anin dhe Sunetin. Qëllimi është madhërimi i argumentit. Dhe shikon vërtet shumë që fanatizmi vjen pikërisht në topika. Dikush thotë që un për hatër të Zotit, ky është Kur'ani, ky është tradita, ky është Suneti. Dikush thotë jo, kjo është krejt ndryshe. Kush ka thënë filandietar, kush ka thënë filandietar. Në rregull. Nuk duhet edhe këtu. Po. Ne po pajtojmë, po them është e vërtetë. Mirë, ky e ka marrë Kur'anin dhe Sunetin, ky e ka marrë Kur'anin. Ne kam pasojtimi. Dhe ka polarizime, fanatizma ka, në rejkull. Nuk duhet me marë Kur'an mirë selektive. Apo? Mirë. Ky Kur'an që ti për pretendon, ky Kur'an. Dhe ti për dënë që të triumfan qëndrimi Kur'anor për bol një problemet saktuar. Ky është limit. Apo? Mirë. Pasë që ka triumfuar ky qëndrim Kur'anor, për dhe më kushtimesh, për mes teje, Kurani soja ka hap çmimin këtij triumfi. Ja ka hap nishmim. Ja ka hap nishmim, nuk se ka shumë çndrime kuranore që nuk kanë barabarta mes vete. Apo triumfi në çndrim për shembull, ta triumfon çndrimi kuranor se nuk meriton të adhurohet askush pas Allahut, dallon nga çndrimi kuranor se sa është kozgjatja e gruas së shkurzohet do të prat. Apo dy jetën triumfe.
Edhe këtu ka mas pajtim, edhe këtu ka mas pajtim. Por triumfin këtë rafë në kërë sigur se këtu. Apo, andaj, Kurani ka përcaktuar për çdo qëndrim një çmim. Po. Tash cikujmë një për. Bashkimin me mes muslimanëve, largimin e urrejtë dhe zilis dhe të luftës ndërsjallët e ka ngrit në çmim shumë të lartë, të cilin nuk ka mundësi me e hargju ashtë që mos pajtim eventual në qëndimet e tjera. Dhe ne për gjitha të thjeshta, për shamu një grua, kur e lëshën burri i saj, sa duhet për ataja për të martuar me tjetrin, ose për të skaduar afati i mundësis për të rikthy burri i saj për si shtëpin i saj, ka një afat aty. Nisa ule më kanë, aty është përmend, thelethet u kuru, tri kuru, qka o kjo kuru, disa kanë tri cikle, disa kanë tri pastrime, apo, ose cikli dhe pastrime dalojnë. E tash, mirë po, për këtë qështë Kurani ka thonë, se javlin edhe të vraheni, edhe të fyheni, edhe të prishni ketë, veç le del hakun, a ka thonë kështë dhe? Nuk ka thonë kështë dhe lafë. Të ke mundit, është një mos pajtim i tolerum, i trashëguar dhe i kultivuar me gjenerata. Apo, a është kjo hera e parë, që, pa e samë kushtimisht këtë, si shambull konkrete, ka tira gjera, nështë ta, s'ka mos pajtim këtu, po që si shambull duat të cili. Kjo mos pajtim, a është hera e parë që musliman të pëndohen përgjatë 4 me shriku në këtë problem? Ka është Allah, kjo mos pajtim është i hershëm. Si ka menagju musliman me këtë mos pajtim? Po shumë bukur ka menagju Allah, pëtën. Shumë bukur. Andaj pse për diçka që është kultivuar në mënyrë të mrekullueshme, edhe është menagjuar në mënyrë të mrekullueshme, mos pajtimi rreth atyre qështjeve. Nuk ka shkaktuar përqarje. Dietarët e kanë menagjuar për mrekulli edhe unitetin edhe bashkimin. Pse duhet neve të na bën probleme deri në atë mos, saqë ta urrejmë një unitet, urrejtje që nuk urrejt krijesë njerëzore me fytyrën e tokës. Pse valla? A është kjo emër të triumfit të qenimit kuranor? Nuk është. Ai thot kështu ka bëu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Por ai s'ka ka bëu kët duke i bëu këto të tjerat. Do sikuar. Sikur se kemi prandë në rrugët e tjera. Apo një njeri ka ndonjë një pallat të mrekullueshëm. Mirë po, për atë pallat ka rënuar 100 shtëpi të tjera. Në që ne shikojmë pallatin, mrekullueshëm është. Mashallah, kënaqur duke shikuar. Mirë po me automatim të zbe këtë knatësi të kështë mrekullia, kur paramenon se 100 familje kënjëri ka lënë pa kul mi kokë, ka maldetuar dhe sa zlumin e ka bërë të kërnuar, përshka një palat, s'ka kuptim pas të kjo. Vëllaj shumë qëndime që njështë të i marin nga njerë, në emër të hakut, pasojat që shkaktohen dhe efektit ansore të triumfit të qëndimi, s'javlen Allah. Po s'javlen. Nga se nuk i kap fuqi të til, këti triumfi Kurani, si kap kaqë Allah, kaqë fuqi, si kap kaqë pompozitet të i mendimi, së shbo kaqë e madhe kjo punë. Nga se po të ishte, nuk do të shaktot një mas pajtim kur. Si kur se thash ma irë, a kam mas pajtim rët të këdjetarët se kush duhet adhuruar? Jo Allah, se është e qartë, nuk përdojnë mas pajtim këta jetë. Ato ajeta o didi që kanë mundësi eventualisht të kenë më shumë se një mundësi të interpretimit, janë rahmet për Allah Gjellë Gjellë Huavtën. Që djetarët mundon të janë përpike, dhe gjithashtu se situatë e njërën të lëleshme. Dikujt i përshtatët kjo mendim, e dikujt e mendim, vazhën nga situatët. Kjo rahmet është. Kjo është rahmet. E të është paramena rahmeti me shëndru në adhab, në dënim, dhe në përqarje. Kjo është e që ka njëve nuk në duhet. Prandaj, në emër të Kur'anit, nuk duhet me erënu Kur'anin. Në emër të sunetit, nuk duhet me erënu sunetin. Nga se shika, suneti po i ka përëndësi kësoj puna, por i ka përëndësi të punë e tira edhe ma te përse kësoj. Dhe në qofë se, për shemë, në emër të këti suneti, apo cenohet egzistimi i shumë sunetive tjera, atër duhet shikuar a javlen të anjallim apo jo. Nga se kështu kam punu djetarët të lëndërur, kështu kam punu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ka ardhë, ka triumfu në Mekja, djetë, ka i nga dhënjimtar në Mekja. Dhe ka pas ashab të ti që kanë qenë në gjendje me një levizje qërpiku, të bëjnë gjera qëditësme. Se me e na u atana, ndëgjuam dhe nështruam. Me që thatë, ka ardhë Mekja dhe ka parë qabën, nuk ka qenë ndërtuar në bazët e Ibrahimit Alisam. Ka se ka pësu një vërshim të madhë
ka marr çabën, e pastaj kur ka ndosh kur është më ndërtu, nuk kam pas pasuri halal të mjaftueshme që ta rikthej në bazat e Ibrahim Rasam. Dhe e ka ndërtuar të mangët. Por e kam bërë një rreth gjysmë rreth këtu, quhet Hijr Ismail. Apo kjo pjesa Ismail Dalisom është pjesë e çabës, po ne s'kem pas mësimin ndërtu. Pejgamberi sa them, shumë normal. Ju s'keni pas mësi, dinë rrethonat, unë tash po e rënoj, se ju dini shumë mirë se kjo ka pas bazat këtu, kjo s'ka diçka tre këtu. Gjeni dakord. Edhe, po, dakord jeni. Gjithë kurejshët e kanë disë kjo është pjesë e qabës hershme. Gjithë. Edhe i ka posë më të zitë pejgamberi së sërëm, si shtetë i fuqishëm, me ndërtu spaku me gjithë, i ka thonë, ajës, rëdjallahu ta'ala, ana. Masë me qenë të shka këtë e hutit e këta njerëzë, apo? Këta tash kurejshët e mjekës, popull e mjekës, pas lijimi tash e kam përmë islamin. E ta është ta kamë të ta komentojnë se jarë në i qabën, në e prishë i këtë, mund komendit tjenë të pa nevajshme, shka këtujnë, ta është. Ndërtimi i qabës në kufit e Ibrahim Al-Sam. Dhe, migullia dhe hutia që shka këtuat, njerë që posa ka një islam, matën, nuk javlin. Nuk javlin të shka këtuat debat shoqëror për këtë qështë, leje. Qabën e muslimanve e kalon pejgamberin sallam, për të ruajtur një qetësi dhe për të shmangur shoqërinë nga një debat pa nevojshëm që ka mundësi të evoluojë në konflikt. E ka larguar. Vetëm për të ruajtur. Nëse e kish ndërtuar çabën kufit e Ibrahimit të Sam, a kish më punuar me Teurata, me Kur'an, me çfarë më punuai? Pa dhe normal me Kur'an është. Por e ruajtja e këtyre është me Kur'an. Andaj kur do më punu me Kur'an dhe më gjyku me Kur'an, gjykon në mënyrë të përgjithshme. Po unë nuk di. E po gjë nuk din me e ndrejsh me Kur'an, mos e prish psaku me Kur'an. S'po ku hesht, mos u përzi. E kjo është ajo që duhet ta kuptojmë në ato arsyetime të njerëzve se unë gjykoj me Kur'an e me Sunet dhe tash çfarë për këtë arsye rënë ke Kur'ani e ndërton Kur'anin. Sunet e ndërton, nuk e prish njerëzit nga se s'ka kundërshtim mes njerëzit tjetër. Allahu nëri thotë. Ne shkëputim pjesën e parë hoxh për të ardhur në pjesën e dytë për të vazhduar bisedën tonë me pyetjet e tjera. Po doja të merrem me vete që nëse s'mundesh të luash me Kur'an, mos e prish me Kur'an. Do thonë, të nderuar miq, kjo është pjesa e parë, ne shkëpund për marr opinionet e vëzëve tanë se si mendojnë për të temë që ne po flasim sot. Po mos harroni, atë që nuk mundesh ta ndërtosh me Kur'an, mos e prish me Kur'an. A ka fanatizëm mendimesh në xhamatet tona? O do bëjmë këtë rrugë, bismillahirrahmanirrahim. Unë mendoj që ka fanatizëm në xhamatin tonë. Her pas herë ne mbrëm një mendim caktuar, do të thonë ne pse me drejt ose në herë me drejt, por them që ka fanatizëm, mendojmë her pas herë ndodh, në gjithë xhamin ku vijon, që mbrëm mendimin tonë, do të thonë me fanatizëm, thash pak më sipër, qoftë me drejt ose pa drejt. Fanatizmi i mendimeve është cilësi e duhur apo nuk duhet, edhe pse? Nuk mendoj që duhet si fanatizëm në mendime, duke qenë se ka mendime dietare, atëherë gjithsesi duhet të pasën atë mendim që ai ndihet më i qetë në shpirtin e vet. Atë nuk ka pse unë kam këtë mendim dhe ky është më i saktë që kam unë, dhe ti duhesh më pasu jo më, do të thon pa të dietar që ka thënë këtë mendim. Edhe mendoj që nëse ti ndihesh i sigurt në atë mendim që ti ke, mund të vazhdosh me atë tonë dhe unë vazhdoj me këtë mendimin që unë kam, që kam lexuar vet ose që kam pranuar vet. Cilat janë dëmet që sjell fanatizmi në mendime? Po, debata që her pas here edhe ka dëgjuar domethënë në për xhamin tonë fatkeqësisht ose në xhamatin tonë. Edhe kjo mbas është edhe hershme në histori, duke pas parasysh edhe në mos diturinë domethënë shumë mendimeve, duke nisur nga historia e sahabëve që u la domethënë ai person në fjalë që i thanë që ti do të marrësh gusht në rastet që edhe uji ishte i ftohtë domethënë, pastaj vdiqën Muhamedi selam tha që e vran Zoti i vran dhe nga pedetëria që kishin domethënë xhamatin fjalë. Mendoj që duhet domethënë të respektohet ai mendim që është, nëse ka argument fetar, nëse s'ka ndi. Allahu elizot, Allahu na ndihmon domethënë për të gjetë sa më shpejt mendimin. A ka fanatizëm mendimesh xhamatet tona? Fatkeqësisht edhe ka kështu në receta shumë vogla ose doza mos më thon. Ekzistojnë fatkeqësisht.
më thonë, në mesin e muslimanve, parësisht se janë të pa argumentuar ose janë, më thonë, janë vendimet mara nga oferit ndryshme ose persona jo përgjegjës ose jo kompetent në shumë fusha tjetës, por që fatkeqësisht ka. Atë që nga fjala vetë fanatizëm, pra është bërë si diçka jo normale në mesin tonë. Pra normalisht që është fanatizmi është problematik. Ka pasojat e veta. Dhe dihet dhe fetarisht me sa më mend janë disa argumente që profeti sallallahu alajhi wasallam thotë që mos shtrëngoni dhe mos i vështirësoni gjërat, por lehtësoni. Normalisht Islami si një nga format më të bukura, më korrekte, pse jo dhe të jetesës, më thënë të njeriut, gjithmonë është i mesëm, dhe ka vlerë gjëja e mesme, e menduar mirë, e pjekur mirë, e konsoliduar, dhe asë njerë nuk ka vend për fanatizmat e skajshme, po dhe tolerimet e skajshme dhe shturjet. Cilat janë dëmet që sjell fanatizmi në mendime? Fanatizmin mendime dhe urojmë tjeni tilë, pra që thjesht ngelin mendime, pra mos të kalojnë vepra, është shumë i dëmshëm për shoqërinë, minimalisht sjell tkurrje mes më thëmë, në komunitet, sjell tkurrje, sjell probleme, sjell vështirësi, që janë gjërat si përfaqësore, pastaj po të hyjë në detaje, shkon në vendome të skajshme, shumë, mos themi, katastrofa, do më thëmë, është gjëja problem. Është smundje, është një smundje që lusim Zotin ti ruaj musliman nga kjo, dhe muslimanë qartësohen dhe gjithmonë në çdo vendim që marrin të jenë të argumentuar mirë dhe nga persona kompetent për fusha të caktuara. Kjo është esenca, dhe me thënë që në islam nuk lejohet asë një loj vendimi i marrë me fanatizëm ose mund të themi ndyshe dhe pa dije. Se fanatizmi përkthehet dhe pa dituri në pjesën më të madhe të rasteve. Është problematike, është probleme, ka shumë, më thënë, gjitha aspektet po të amarësh, pasë nga mendimi mund të kalojnë vepër, dhe muslimani është i porositur që gjithmonë t'i bëjë barjerë që në mendime gjërave. Sepse normal, pastaj mendimi kalon në smundje, smundja kalon në veprim, e kështu me radhë, drejsa një mund të përfundoj dhe në gjyna. A ka fanatizëm mendimesh në xhamatet tona? Fanatizëm mendimesh në xhamatet tona ka, porse a duhet ky fanatizëm tjetë apo jo, është diçka duhet, sepse edhe fanatizmi ka anët pozitive, ka dhe anët negative. Tëshi, anët pozitive janë që fanatizmi duhet jetë, sepse në xhamat, të mbrosh fen me fanatizm, kjo është anët pozitive. Pastaj, në momentin kur këto fanatizma kalojnë që bëjnë të dëmshme, atër kjo është diçka që është e dëmshme vërtetë, që mbron diçka me që anët ekstreme të asaj, kjo është e dëmshme. Fanatizmi mendimeve është cilësi e duhur apo nuk duhet, dhe pse? Fanatizmi, siç e thash edhe më parë, në ato raste kur ajo mbron anët pozitive, atëherë duhet. Por se pastaj kur ajo merr ato anët negative të diçkaje, atëherë ajo nuk duhet. Edhe në islam normalisht kur
dhe kjo është edhe si rrjedhje e ignorancës, padijes, domethënë, jo ignorancë sepse është diçka shumë e rëndë, por se nga padia kur mbron diçka që ajo në islam trajtohet në shumë raste të veçanta dhe ti atë e mbron me fanatizëm në një rast tjetër që nuk është koha për atë, atëherë kjo është e dëmshme domethënë. Në këtë rast është e dëmshme. Cilat janë dëmet që sjell fanatizmi në mendime? Dëmet që sjell fanatizmi në mendime janë sepse ajo të ta ngushton shumë, të paktën në momentin që flasim për islamin, ajo ta ngushton islamin. Të bën shumë të mbyllur në një mendim, ndërkohë që islami është një fe tolerancës dhe ti mundohesh që ta ngushtosh atë deri në atë pikë që ajo nuk është, domethënë. Kështu që normalisht nuk duhet të jetë, domethënë, nuk duhet të Allahu shpëlbof. Të nderuar miq, jemi kthyer përsëri në studio për vazhduar bisedën tonë. E shkëputëm ke pjesa ku profeti sallallahu alejhi wasallam nuk e ndërtoi kiblen e muslimanëve aty ku duhet, vetëm për të ruajtur ndjenjat e aty që ishin të rinë në fe. Dhe me këtë histori hoçën e shkëputën, po do të kthehem përsëri me një pyetje. A nuk kanë një mendim që ja vlen të kemi fanatizëm? Qoftë në një mendim në islam, se me pas fanatizëm mes muslimanëve. Asnjë mendim, cili do qoftë ai i cili në shenjtëri dhe madhrim i konkuron Kur'anit dhe Sunetit, është i anulluar. Andaj, njeriu, po, duhet tjetë këmgullës, duhet tjetë, s'po thëmë fanatik, se mund të tinglon tinglim negative, jo të mirë, po nuk duhet që të këmgullë në deshë përvec se atër kur bëhet fjallë për të vërteta të palëkundshme të Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po, nuk ka kompromis. Kul ja e hu el kafirun, la a'budu ma ta'budun. Thuaj, o ju për besimtar, unë nuk adhuroj atë që farë adhuron ju. Dhe kështu s'ka kompromise. Kështu s'ka dialog, të shikojmë, përndojmë argumente, ndoshta, kështu s'ka ndoshta. Imi të bindur, imi të vendosur, të palëkundur në këtë vërtet. Dhe të vërtetat tjera kuranore. Ajo që ka të bëj me aspekt në dispozitave, dhe asaj që quhet ligji dhe jurisprudence islame, asaj që dietarët e munduar që nga një hadith të nxirin me 10 dispozita, në interpretimin e këtyre tekste mund të ndodhë mos pajtim. Apo? Mund të ndodhë mos pajtim. Dhe, disa nga dietarët kanë thënë, se në qovë se mediton rrëth mos pajtimit të dietarëve, atëherë do të gjesh se nuk del jashtë disa kornizave caktuara. Këtu është, kjo është shkaku, s'ka tjetër. Dhe gjitha kur ti mendesh të pika është se janë, dhe gjitha kur ti mendesh të pika është se janë, të jetë arsyshme. Nuk është rezikun këtë, po ta mos të rezikuat pozicioni i Kur'anit dhe Sunetit vekt, veç kja është më rëndësi. Mos të zbesh, zgudzan të zbesh, rëtja Kur'anit, zgudzan, nuk guzan të zavendësot me asgjë argumentimi i Kur'anit dhe Sunetit. Kja nëse metët, nuk në bëndë dhe mëspëtimi. Andaj, na dhe në marë mëspëtimi djetarë, për shambull. Kjo me në nëngështu, kjo me në nëngështut. Shkaku. E shojmë se njëri e ka pas një hadith të pejgamberi s.a.s. të drejt për drejt në këtë qështje, e tjetëri në munges të hadith të drejt për drejt, ka përdur hadith tjetër që nuk ka të bëjt drejt për me qështën, po ka bërë analogjit të caktuar që të nëzirë një dispozit. Dhe normalisht, kjo është e arsituar së është munu, dhe për këtë mund që nxjerr dispozit nga një argument jo i drejtpërdrejt, Allahu e shpërblen. Por ne e morëm këtë që e ka gjetë drejtpërdrejt hadithin. Mhm. Kjo është e qartë. Po, unë, nëse më lejon, pikërisht këtu kur vin të argumentet kështu. Ne patëm nderin të ishim bashkë të dëgjonim drejt përse drejt ligjëratën ku folëm për Imam Buhariun rahimahullahu për kundërshtimet, mendimet ndryshe gjithë më radh. Dhe besoj gjithë të lëshuar kanë ndjekur dhe kemi thyer emisionin tonë, kemi ndjekur gjithë, më thën, atë promovim të atij librit të madh që u bë në Gostivar. A dhe dietarët e tjerë kanë pas të njëjtat mendime hoç, ku kanë pas probleme, më thën, ose të njëjtën edukatë dhe kulturë në këto mendime ndryshme me njëri tjetrin? Ata e kanë ditë burimin e mospajtimit, prandaj kanë arsyetuar njëri tjetrin.
Shumë kënaqur. Mund të shumë nuk është e mundshme në njëri të ketë mbledh të gjitha argumentet para vetë, nuk është e mundshme kjo. Mund të ketë ikë dikujt një argument, mund të ketë një hadith, veçanërisht kur dietarët që prej tyre bërojnë me dhëbet kanë jetu në kohën kur ka fillu, është ka qenë sunetin mbledhje sipër. Sa ndonjë hadith ka qenë atë si ka arritë Allah. Po arëndësishmë është sa e qëndrimin që e ka, nuk e ka nga mendje e ti. Edhe ato e ka me hadith. Por jo të drejt për drejt. E ka marrë një hadith dhe ka bërë analogji. Nëse kja është kështut, atër i shdojrë dhe kjo tjetë kështut. Dhe e për këtë mund të shpërblet. Por ajë tjetëri ka këthot, nuk keni vëtë të lodhësh me këtë. E kemi hadith në pejgamberin për këtë çështje. Dhe kështut e ka më bërë. Tjetëri për shembull, e dyti kanë hadithet. Kjo e ka këtë, kjo e ka hadith. Mi po kjo thot, kjo hadith për mu nuk është i sakt. Nëse rruga transmetimi që ka ardhe të kaj djetar, është rruga dopt. Nëse kjo i ka gjithë të aditi rrugë të sakt, apo? Dhe ajë djetarit të thët, po ta kisha haditin se ka kjo, do të e sikur se kjo, por unë se kam sikur saj, nuk mund bindem. Dhe këtë e ka në arsutu njëndri përblet, ka se e ka di që fa buran, ata nuk ka në shiko, ajë është mos përti mujë, pëse ma ka i noti? A ne mos e dunë e te? Ajë ka di që nuk e ka me i noti këtë punë. Nëse ne e komentojmë mos pajtimin në frymën e inatit, në frymën e shumë paragjykimeve, apo kas ne nuk kemi dije për këtë punë. Prandaj për shembull, disa njerëz nga njerëz fatkeqësisht apo e përdorin vend e pa vend disa fjalë të dietarëve. Për shembull, Imam Ali kur është pyet për ato 20 pyetje famshme që kanë ardhur nga Marokoja atje, për 6 më kanë nuk e di. E sot disa njerëz nuk lexojnë, nuk e thot, nuk e di, dhe Imam Aliku nuk e di. Po nuk e di Imam Aliku, nuk ka të bëjmë nuk e di që thot ti. A kupton? Ka se Imam Aliku nuk e di, unë i kam argument, e di, por nuk kam ende qëndrim këtë çështje, jam duke studiu ende. Në tin as nuk e ke idenë që ka shërim për këtë punë fe. Atë dallon nuk e di, jo të nuk e di e këtij valla. Edhe pastaj dy njerëz ignorant. Debatojnë mes vete, edhe arbin mos pajtim pa lidhje. Ata nuk janë kompetent bin mos pajtim, nga se mos pajtimi tyre është i pavlefshëm. Ata e kanë për obligim të ndjekin atë që është më i dijshëm dhe të heshtin mes vete. Nuk do sot shumica e mos pajtimit përdoret nga xhamati, jo nga xhallarët. Ata kur disin mos pajtim, ata bën mos pajtim, ata futin xhallarët në konflikt e ky tha ti si thua ti çfarë bën, mas shumë kështu bën. Se që realisht ndodh një mos pajtim i rrapt edhe ndoshta me pasojë nga ana xhallarëve. Sepse ka që ndodh fatkeqësisht ka mundi tjetër pak më mirë, por po them, më tepër për përgjesh në disa aspekte të kësaj pune, i takon gjematit. Ka sa ta përshme marrë një mendim dhe e frynë, dhe e të vjen e merë mendimin dhe e frynë. U që thotë, kërë mendim jam, po nuk është dorë më po këtë problem për këtë mendim. Apo, edhe a i bëm problem për atë mendim. E pas taj, thotë mirë, une po thëmë si Imam Shafiu që i ka vanë ti, apo, sprish punë që të mos pajtojmë në nësa qështje dhe të besin vlazëm. Po ti si janë që si Imam Shafiu? Apo, a Imam Shafiu ka thonë po, ati prej djetarë që kanë qenë mos pajtim me te, dhe i ka thonë që kanë dorë mos pajtim, dhe e nda. Do tëmë a i ka shumë shtëpiti, kë ka shumë shtëpiti vetë. Dhe Imam Shafiu ka menu, ka mundi shetani keq përdorë këtë mos pajtim? Sa të kjo ma tha për këtë, ka shku në atë shpi, ka të rëkit ndirë, ka dole. Orna, të të shikoj, në arom mos pajtim për një pëqertë, nuk imi dakart. Apo, për kjo zbën pengon, vardujme timi dhazë dhe duemi si kurse mi dasht. Apo, mos nuk leje këtë pengit për këtë punë. Edhe i vjen thot, edhe ti vllai dorë, mos pajtimi që unë spajtonë me ty, mos pa mos pajtimi ti ka qenë me ven Allah. Mos pajtimi do të pa ven. Ti kush je ti të apo thua ani hoxha më nën kështu të ai ka drejt, po dhe më nën kështu. Po kjo është në çështjet e udhimit. Apo a do të nisim në orën 8 apo në orën 10? Çështje teknike. Me po për çështjet fetare, nuk po them që xhallorët të pagabushëm. Mi po nëse do ndikush të bënë mos pajtim me dietarët ose me gjellarët, duhet që të përdor të njëjtat mekanizma për të ardhur te kaj mendim çfarë ka përdorur ai. Nëse nuk përdor, atëherë kemi ballavaçi mes argumentit dhe epshit të mendjes njeriu. Dhe pastaj edhe nëse pajtohemi, nuk është më me vlerë, ngasë mos pajtimi që është shkaktuar në rrugë është shumë më i dëmshëm se pajtimi që është shkaktuar në mendime. Edhe kjo është ajo që duhet sot ta prodhojmë ne. Duhet të mësojmë të jetojmë mos pajtime. Apo unë kam këtë mendim. Por jam dikush thotë,
hoj çfarë mendon për këtë çështje? A prishat vlezë apo nuk e prishat vlezën? Unë mendoj që e prish. Vallai kam një ndjesë se prish. Edhe ai dikun e ka marrë këtë çështje. E po të balancon këtë çështje apo të bën konflikte themelore, bazike dhe luftë dhe ja do të dëshmohet haku, ja nuk do të heshtin fare për çfarë arsye? Për diçka që kur luftë s'është bë për të punë. Kur gjithmonë ka pas mos pajtim. Gjithmonë. Dhe si e ka ndërtuar mot këtë mos pajtim? Ataj mendoj që masa thjesht, ne të gjithë si muslimanë të këtyre vendeve, ne duhet që zbashku me mendimin e dietarëve ta marrim edhe kulturën e tyre në trajtimin e mendimeve, ta marrim edhe devotshmërinë e tyre, apo që u kanë ndihmuar të menaxhojnë me mendime ndryshe, ta marrim edhe gjithashtu frikën e Allahut xhallahu ala dhe devotshmërinë që i është dashur më të madhe në rastin e mos pajtimit, edhe këtë ta marrim. Jo marrim vetëm mendimin e tyre braktisë, atëra vallai për gjëra shumë nuk kanë fe të thjesht asgjë. Këtë më rëndsi, por po them për gjëra ndoshta jo të rangut të parë, jo të nivelit më të lartë fetar, ndoshta të niveleve tjera. Shkaktohen probleme, debate, mospajtime. Vallai sa që njerëzit pastaj fillojnë ta akuzojnë, e të shpifin, e të etiketojnë gjëra të tmerrshme që ndodhin sipas e çkafit. Vallai e di çkafit që kur kështu s'ka ndodhur. Kur kështu nuk ka ndodhur në mesin e dietarëve. Kur kush nuk ka bërë kështu. Prandaj un po them, ne ti marrim mendimin e dietarëve. Nuk prish punë të këtë mos pajtim. Por ta kultivojmë dashurinë, unitetin, jo fanatizmin, sikur si e kultivuan edhe ata që ishin para neve. Allahu mëroftosh. Shpresoj të marrim këtë lloj mesazhi. Mos i zëri gjumi ata që mos pajtime, siç nuk e zuri Imam Shafiun me mikun e tij dietarin e vet, i cili trokitin e derdhë i thotë: unë jam vllajot, edhe pse mos patëm mospajtime me njëri tjetrin. Allahu mëroftosh. Shpresoj ditë kë mesazh jon që marrim sot. Allahu shpëlbej. Të nderuar vëllezër, me këtë mesazh, nëse duam të kemi mospajtime dhe patjetër themi duhet të kemi mospajtime, të paktën merr mospajtimin, po merr dhe moralin e tij, merr akidin e tij, merr çdo gjë dhe thuajse ka thënë Imam Shafiu, jemi përsëri vëllezër me moralin e tyre. Allahu mëroft, takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë në kujdesin e Zotit. Selamun alejkum, rahmetullahi u berekatuh.